Po ju informojmë për situatën aktuale të COVID-19 në Shqipëri. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar 19 raste të reja COVID-19 me 74 testime në total. Deri në këto momente, janë testuar 930 pacientë të dyshuar dhe prej tyre janë konfirmuar 123 raste me COVID-19. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë një pacient i shtruar për 13 ditësh në shërbimin e sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare. Pacienti 49 vjeç nga Tirana me sëmundje shoqëruese diabet mellitus, prej 13 ditësh i hospitalizuar dhe 10 ditë në terapi intensive. Me gjithë përpjekjet e shërbimit të sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare, rasti ndroi jetë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes së të ndjerit. Ju informojmë se deri në këto momente 5 janë rastet e konfirmuara dhe të vdekura në total me COVID-19 në nivel kombëtar. Por lajmi i mirë është se 10 qytetarë deri në këto momente janë shëruar, janë të shtruar dhe të vetizoluar pas dy testeve të kryera dhe kanë rezultuar negativ, por vazhdojnë qëndrimi i tyre dhe për 14 ditë të vetë karantinuar. Harta e të prekurve me COVID-19 është trirë tashmë në rrethet e Lezhës, Hasit, Beratit dhe zgjerohet në Tiranë, Korçë dhe Fier, përveç rasteve të zbuluara për të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik, po vazhdon me intensitet dhe po punohet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive për të minimizuar sa më shumë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Ndërsa shpëndarja gjeografike e rasteve pozitive vijon me Tiranën 72 qytetar, Durrësi 8, Lushnja 4, Elbasani 2, Fieri 12, Rogozhina 2, Kavaja 4, Korça 9, Vlora 4, Shkodra 2, Lezhë 1, Berati 1 dhe Hasi 2 qytetar. Ju informojnë se në spitalin infektiv aktualisht janë 57 pacientë të hospitalizuar, dy prej të cilve janë në terapi intensive dhe në gjendje kritike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar stacionare aktualisht. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë qytetarëve. Ju lutem, qëndroni në shtëpi, mos shkoni drejt urgjencave të spitaleve qendrore apo rajonale. Telefononi 127-ën, telefononi numrin 800-40-40, është një numër falas. Shprehni shqetësimet tuaja klinike, kërkoni informacion mbi rimbursimin, kërkoni informacion që të kontaktoni me mjekun e familjes për t'ju ardhur në ndihmë në kohë. Ju lutem, respektoni masat e distancimit social, qëndrojmë në shtëpi, njoftojmë numrin 127 të urgjencës kombëtare.